الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد سورة الطارق الله لا كبر من دور يارجومنت رنجاليس فلينظر الإنسان مما خلق خلق مما إن دافق jë kërëgjë min bëjnë sëllbi vë të raib, innëhu ala rëgjërihi lë qadir. Letë shohë se prej qëfar gjëje është krijuar Ai është krijuar prej një fare që del me furi dhe shpejci e derdhet në mitrën e femrës. kjo far del ndërmjet kraharorit, ndërmjet ndërmjet shtyllës kurizore dhe kraharorit. Do më thënë shtyllës kurizore të mashkullit dhe kraharorit të femrës. Kështu kanë shpjeguar të jetarët e të fësirit. In nëhu ala rëgjëihi la qadir, me të vërtet a i ka fuqit të plot, për ta këthyër një riu në jetë, për ta këthyër pas dhekes. Në këto a Allahu Allah Hulartuar, ka përmendur si argument për injaljen, krimin e partë të një riu nga një pikë fare. A i që ka patur, ku ta kryon të njëriun për herë të parë, kur nuk e existon të, pra e ka kryuar nga një pikë fare, ka fuqi që i ta sielat të në jetë pas vdekjes. Allahu i lartuar në Kuran, ka përmendur disa loja argumentesh në bjerin gjalljen. Besimi në ditën e gjukimit, në rinjalljen e njërzve për të gjukuar para Allahut, është një çështje madhore. Prandaj dhe Allahu e ka përsëritur në mjaft vendën Kur'an, ka sjell llojshmëri argumentesh dhe shenjash, të cilat dëshmojnë vërtetësinë e kësaj çështje. Kur çështja është e madhe dhe argumentet e shariatit në lidhje me të janë të shumta, dhe sa më shumë shenjë argumentet të ketë njeriu për një çështje, aqë ma shumë i rritet besimi mbi ta. Që ka thënë Shekhul Islam i Bnu Tejmi, Allahu më shirovët në librën Kitabul Iman. Ndaj dhe Allahu i lartësuar, ka siel disa loja argumentesh në Kur'an bi rinjalljen. Dihet që Muhammedi sallallahu aleyhi vësallem është përbalur me njërës që nuk e besonin rinjalljen dhe zbrisin ajetet dhe lajmet <coughs> në Kur'an mbirin gjalljen. Profeti sallallahu alaihi wasallam e ka trajtuar pra këtë problem mohimin e ringjalljes se ndeshje njerëz që nuk besojnë në ditën e gjykimit. Wa qalu in hiya illa hayatuna ad-dunya namutu wa nahya Ata thoshin është vetëm jeta e kësaj bote. Jetojmë dhe vdesim. Dhe kash. Wa qalu a dalalna fi al a inna la fi khalqin jadid. Dhe ata thoshin kur ne të tretemi në tokë do ringjallemi përsëri. E konsideron të qudishme si mundet që njëri u mbasi tretet, në një gjallë dhe një herë. Por në fakt njëri u është i gjallë, zoti e, e bën, bën që tretet, të tretet në dhe. A që ka vën këtë liqësi, ka fëqipë për të bëjë gjithë shka. Subhana hua ta'ala, a që ka vën liqësi në jetë të zëtë vdekjes. A i ka fëqipë që të rinjallë njëzit pas vdekjes. A i ka fëqipë që të rinjallë njëzit pas vdekjes. Lloji i parë argumenteve të Kuranit është lajmërimi. Allahu i lartësuar lajmëron dhe betohet në Kur'an për të theksuar këtë lajm. Inna sa'ata la'atiyatun la'ayba fiha. Kjo më të dobohet. S'ka dyshim në të la laimran Allahu la ilaha illa huwa la yajma'an lakum ila yawm al qiyam la rayba fih Allahu është një zot i vet askush nuk meriton të adhurohet përveç Ti ai do të grumulloj juve në ditën e gjykimit një ditë në të cilën nuk ka dyshim Allahu thot vërtetën Dhe isa Allahu ka lajmëruar se do të ringjallë njerëzit, ajo është hak, ajo është e vërtetë. Zoti është betuar që ky lajm është i vërtetë. Gjithashtu Allahu ka urdhëruar dhe Muhamedit sallallahu alaihi wasallam të betohet mbi vërtetësinë e këtij lajmi. Zë anamë, të cilët kafaruan, të la i zgjuar. Thuaj, "Po, dhe Zoti im do t'ju ringjallë." Ata shmohuan, venduan se nuk do të ringjallën. Thuaj, "Po si o pasha Zotin tim? Pasha Zotin tim, ju do të ringjalleni. Pastaj do t'ju ftohemi për çfarë keni bërë, dhe kjo është e leh për Allahun." Po të lexosh Kur'anin, do të gjesh shumë lajme mbi ditën e gjykimit. Mja vende dhe betime dhe pjesëza za përforcuese, i quajmë ne sipas gjuhës arabe, ë, eh, muakidat. Edavatu tawkidin. Inna sa'ata la'atiyatun. Inna pjesë përforcuese. La'atiyatun lami gjithashtu është përforcues. Allahu lëshuar përmend do për ta përforcuar këmitin. Argumenti i dytë. Krijimi i parë. Allahu na krijoi nuk e ekzistonim. Fare. Ai që na krijoi ka fuqit na sjell në, në jetë. Ai që ka fuqi ka pas fuqi ta krijojë diçka për herë të parë, ka më të që ta sjell. Ta për së parë, ne ka fuqi ta krijojë që ta sjell. Ta krijoi për së dyti. Allahu na ka krijuar për herë të parë, ne nuk, nuk ekzistonim fare a i në kryoj nga dheri, pra ndaj përmendë Allahu në kura surën suën haqë kryimin e njëri dhe nga dheri. Pastaj përmendë se siu fazet e zhvillimit të mbryonit, kryimin e ti nga fara, që përmendë dhe në suën atë tarek. Ka përmendu gjithashtu dhe, dhe rinjadhe në togës ma në të shiut. Pastaj ka përmendë dhe elike. Lita e mënë në Allahu e haq wa annahu yuhyi al-mauta wa annahu ala kulli shay'in qadir. Kjo to argumente të to shenja janë që të mësoni se Allah është hak. Dhe sa ai do të ringjall të vdekurit dhe sa ai ka fuqi për të bërë gjithçka. Lloji i tretë i argumentimit. Allahu subhanahu wa taala ka përmendur transformimin e krijesave, shndërimin e tyre nga një gjendje në një gjendje tjetër, sa e quhin çuditshme si mund ndryshoj krijesa nga një gjendje në një gjendje tjetër. Allahu i lartësuar bën që nga thara e tha të dalë bima që është e njom. Dhe nga druri i njom të dalë zjarri që është i tha. Thot Allahu i lartësuar në Kur'an Inna Allahe faliqul habbi wal nawa يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنا تؤفكون نسوان ياسين الله لا تورثوت الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون نضي تيتر أرغومنتي أشرين جالي أتوكس ما أنت ريشي بتشيوت شكرت ثاهن بيمت بير فارت نتوك shkretohet toka. Ska jetë, nuk ka jetë bimore. Bje në reshjet e shiut, dhe qahet fara del filiza, rigjallrohet edhe njerë toka. E njëta gjënë do të ndodhë edhe me njerëzit. Allahu që ka bërë të thahet bimet, bjerë farë dhe të qahet për sëri farë, a i ka fuqit bëjë gjithë shka. Dhe ai do të bëjë që të ringjallë edhe një njerëz se pas vdekjes. Fuqia e tij është e plot. Prandaj Allahu lartësuar thot në Kur'an: "Fanzur ila athari rahmetillahi kayfa yuhyi arda ardha ba'da mawtaha. Inna dhalika la muhyi mauta Ka thën Shikoje gjurmët e mëshirës së Allahut e ka qujtë shiun rahmet. Se pas shi s'ka jetë. Thot shikoj gjurëmët e mëshirës o Allahot, se si e në gjallë tokën pas vdekjes, do më thënë shkretimit. E ka quajtur Shkretimin, vdekje. A i që e ka bën këta, ka fuqitir në gjallë të vdekurit. A i që e bën këta, ka fuqitir në gjallë të vdekurit. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka përmendur një hadith të saktë, kullu shejin jebla min i bni Adame illa ajba dhenëb, wa min hu ju rakëbu lë khalku jau me Gjdo gjë i tër trupi i birit Adami do të tretet, përveç një eshtre që është në fundin e shtyllus kurizore. Ajo nuk tretet, Dhe prej saj do të ribëhet një njerëzimi, do të bëhet njeriu në ditën e gjykimit. Një lloj tjetër argumenti është janë krijesat e mëdha. Ai që ka fuqi të bëjë diçka të madhe, ka fuqi të bëjë një gjë më të vogël. La khalqu as-samawati wal-ardi akbaru min khalqin-nas walakin akthara an-nas la ya'lamun. Ja Krijimi i qejve dhe i tokës është më i madh se krijimi i njeriu, por shumica e njerëzve nuk din. Ai që krijoi qejtë të lartë, diellin, hënën dhe yjet, ai ka fuqi të krijojë një krijes të dobët si njeriu, ai që krijoi gjithsin, të krijim të madh, madhështor, mahnitës, mrekullueshëm, a nuk ka fuqi ta krijojë përsëri njeriu? e në të më khalkan, banaha, me sheddu khalqan, e mi sema u benaha, a është me i vështirë, krijimi juaj, apo krijimi i qelit, cilë në Allahu në tuar e ka ngritur lartë, një loj tjetër argumenti, është qëlimi kriimit, që kuptim do të kishe jeta, nëse nuk do kishte logari dhe gjukim, ditë në gjukimit, që kuptim do kishe të kishe sjele njëri u të të botë, ku ka mirësi dhe vujtje, ka besimtar dhe jo besimtar, ka të drejt dhe pa drejt, që se do shuheshe njërzit, edhe do kishe logari dhe gjukim. Do t'ishe lafdishme kjo punë e Zotit pra kriimi njërzimit në këtë mënyrë, pa logari, pa gjukim, pa gjenet, pa gjenem, pa shpërblim, a do kishe kuptim jeta a njëri, do kishe kuptim. Pra ndaj, smer kuptim jeta a njërzimit, pa di gjukim dhe logari. Thot Allah në Kur'an, e fa hasibtum ennama khalaqnakum abetha wa ennekum ilajna la të a me nduat ju se ne ju kryuam kot dhe se ju tek ne ngu dhe të ktheheni për ne gjithë të ta që nuk besër një gjalljen po të thëllu është me ta të të rassi kot gjithë ka qeni rassi kot Pra ata akuzojnë Allahun punët e tij. Ata mendojnë keq për Allahun. Cudo që nuk beson gjalljen, gjallë, mendon keq për Zotin për njërëzë një, që bëjnë mjetë, bëjnë makineri, bëjnë gjara, do më thonë u veshin lavdia dyrë, thot i urt, i menqër, gjdo gjarë ka vun ven në vetë. Kurse për zotën, thot njërzimin se ka vun ven në vetë. Kryesat si ka vun ven në vetë, se nëse së do kishe ditë gjukimi dhe rinjallin, njërzimin sdo do ishen ven në vetë. Për ndaj thot, Allah në um Kuran, fa uaj, dhali ka dhannu lëdhine ka faru, fa uaj, lulli lëdhine ka faru Ky është mendimi keqë, atyre që më huan mirë për ata që më huan. Kur të vuaj të dënimin e zjarët të gjahenemit. Pra Allah u lërëcuar ka përmendu loja argumentash. Në i bëhat pyqje një riut. A që ka kryu një gjatë vogë, një mjetë, si lampa, për herë të parës, ka mundësi me e bo për herë dytë, Nëse një mjetë dëmtohet a që e ka bon, që e ka shpik, as ka mund si të riparoj? Pa të që po. Allahu që ka kryuar për herë të parë njëri unë ka fuqi për të bërë gjithë shka. Problemi e ty e që nuk besojnë në gjallë nështë nuk besojnë lajmet e zotit. E dyta, nuk besojnë fuqin e zotit. Mendojnë që fuqin e zotit është i fuqin e robit. Po ta besonin që zotit ka fuqin plot, do e pranonin rinjalljen. Problemi tjetër është kokëfërcija problemi tjetër i tyre është konfortësia. Jan me bindjen që s'ka digjykim, s'ka ringjallje, prandaj më të lehtë për të pranuar gjallë e kanë të rrit, të cilët nuk janë brymos gjatë regjimit të keq, se sa pleqt dhe njerëzit e brymosur keq. Shkon i burrë ke Muhamedi sallallahu alaihi wasallam Ubay ibn Khalaf. Me jashtë. Ështër gati të bluar, do të tretur dhe i thot profesor o Muhammed ti me ndonë se kjo dorin gjallet Muhammedi sallallahu aleyhi wa tha po Allah të rinjall dhe të qonë zjarë të qonë zjarë në gjëhenemit dhe zbritën ajetet e fundit të suës jasin ku përmendën disa nga të lojët e argumenteve të cilat i tregova

Alladhi ja'ala lakum min ash khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khalaqul alim. Ka përmendur pastaj ka përmendur faktin që Allahu i lartuar nxjerr nga druri, nga pema, nxjerr zjarrin, nga një njom nxjerr tatën me fjalë. Ka përmendur dhe faktin që ai që ka krijuar qytetin dhe tokën. A nuk ka fuqi të krijojë njerëzit? Po si jo. Dhe i njehë mirë, i di mirë kërje sa. Kur Allahu dëshëjën të bëhët diçka, vetëm i thotë të bëhu, dhe ajo jo bëhët. Fe subhanën ledhi bjedi hi melekutu kulli shej, po i lehi të rëgjahun i madhë dhe i lartë. Êshtë i cili ka ndorë gjithë shka. Dhe të ka i do të këtë. Ka ndorë, ka pushtet, në bishdo gjë, dhe të ka i do të këtë الوس الله و الناي بيتو دبيش مكتوش يتجوى و الحمد لله رب العالمين